Të krishterët ortodoks kremtuan këtë të diel hyrjen triumfale të Zotit Jezu Krisht në Jeruzalem, e cila njihet dhe si e diela e dafinave ose e palmave. Java e re është dhe java përpara ngjalljes së Krishtit, e cila quhet java e madhe dhe e shenjtë e pësimeve të Zotit, Perëndisë dhe Shpëtimtarit Jezu Krisht. E ndërsa kanë përfunduar javën e fundit të periudhës së kreshëmërimit, besimtarët ortodoks nisën këtë javë festimet e ditëve të mëdha të Pashkës. Dimitër Qosja, teolog pranë kishës Apostull Pavlishën Asti në Durrës, në një prononcim për Adrianet Televizion foli për rëndësinë e kësaj jave të madhe për besimtarët ortodoks. Gjatë javës së madhe e njohur në traditën liturgjike të kishës ortodokse, është një javë e madhe e shenjtë jo për shkak të ditëve të saj, ka më shumë ditë, por për shkak të ngjarjeve të mëdha në historinë e njerëzimit, janë ngjarje të cilat kanë shumë domethënie, përcjellin shumë mesazhe për jetën tonë të përditshme, për shpirtin tonë, por edhe për popullin. Gjithashtu, ai shpjegoi se sa e rëndësishme është që t'i qasemi jo vetëm Zotit, por edhe njëri tjetrit gjatë kësaj jave. Sepse është një javë që ka pikërisht në thelb si ne duhet të reagojmë, si ne duhet t'i qasemi qoftë Zotit, por qoftë edhe njëri tjetrit. Pikërisht bazuar në këto dy aspekte, kjo javë e madhe na mëson shumë në lidhje me këto ngjarje. Shërbesat e kësaj jave nisin të hënën dhe të martën pasdite dhe quhen shërbesa e dhëndrit, për të vazhduar të mërkurën me misterin e Efqelis, shenjtërimi i vajt, tentën e madhe ku do të lexohen 12 ungjint dhe do të përshkruhen ngjarjet tronditëse të tradhtisë, të arrestimit dhe të kryqëzimit të Zotit, ndërsa të premten e madhe do të kryhet procesioni i daljes së epitafit në rrugët e Durrësit. Edhe ky rrugëtim do të ketë si destinacion ngjarjen e ndritshme të Krishtit të dielën e madhe të Pashkës.